qëra fjala. Ora këto me ti po flasim është 22 e 41 minuta. Sofi, shifi qiko, është njazi u atje? Njazi Kolçaku është? Urgent. Njazi Kolçaku. E more vesh. Sonde vjen në studio një personazh atipik. Quhet Njazi Kolçaku. Është nga Kavaja. Është njëri që punon me dum-dum. E di që është dum-dum? Vjetë dum-dum. Vjetë dum-dum. Ta që mi vërdal që... Që kanë motor dhe që treqin një... Kartona, bidona. Që treqin një kështu si karos nga mbrapa, me goma. Edhe që unë i kam shumë qef. E bo si mullar kashtë. Në bëgjësian, ose egyptian, ose rom. Po, kjo është i bardë. Nga Kavaja, kjo nuk e di, sepse ka folë telefon me Njaziun, se nuk pata mundësi të shofë shu live. Thonë që është rreth 50-ave, po kjo ka një histori, ba. Më tharë është di qani, të lutem, ta duhet vinë emision, ka koj që më, thot, sepse unë kam takuar Muhamedi, thot, Allahun. Ka zbitur në tokë, thot, e kam takuar. Erdi, Sofi? Ftoj në studio njeri unë me dum-dum nga Kavaja. Kjo më përqe më shumë, kjo e dyta plak. Kjo është pita. Shive e Sofi, të lutem. Shive që i njazi unë, ma si lurgjen, se s'kemi ko. Êshtë tu? Po vjen të prapë. Po du t'jetë këtu, Sofi. A erdi? Êshtë? I e sigur? Okej. Now, ftoj në studio njeri unë me dum-dum ka Kavaja që ka takuar Muhamedin, këshumë tha. Nuk e di që ka thënë. Nuk e di që ka thënë aji ati dhe aji ati ti. Po të mani vesh tani. Njazi Kolçaku me dum-dum ka Kavaja. Ulu njazi, ulu. Po gjupim, se hoqe gjupim. E hek me unë. E në këtu e hek. Keftot? Ja. Nuk është tot. E hek me unë. Ka problem fare. Njazi Kolçaku, zonja zotri, një personaj komplet i panjohur, i zakonshëm, që më vjen nga Kavaja, nuk e di kush e ka sjellë, njeri u i vetë. Më tharë, jam, duhet vinë emision ta se kam takuar Muhamedin. Këshu më theja për jo, njazi. Është një histori që do të zërgoj gjilve. Po, pra po, dhe unë për qënë korekt, një sekoj sekund, dhe unë për qënë korekt do e lezojtë rëshdiju, se rëshdiju e një fëmir gjuhën tënde. Ja, ku është njazi Kolçaku, ulu njazi, ulu si shpinë tënde. Bismillahirrahmanirrahim. Adhere, ja që më thot njaziu rëshdi, pandaj eftova, më thot, qani, të lutem, përshëndetje, thot, jam njazi Kolçaku nga Kavaja, duhet kontaktoj me ju. Sepse duhet të danë në emision zonë e lirë për të përcjellë mesajin tim. Më kontaktoni. E tjere, tjere, më thëmë, të lutem, së qarohu të lutem, zotri, për shfa mesajin bëhet fjalë. I thëmë, më jepë sa detaje. Dhe këmë thotë, dua të flasë për fenë. Mua më ka dalë Allahu, thotë, njazi Kolçaku, kam dhe një ëngjël që e shikoj ditën e natën, më ka zbrit i madhi zotë, thotë, dyherë Gjebrail Eminin. Gjebrail Eminin. Kush është Gjebrail Eminin, dëmani vesh tani? Angjëli thot, më hapi qielin, kom pa Mikailin, me lejtërin më të madhë gjithë natyrës. Prit, dhe me pa, pasaj zbriti Muhamedi, kuroj shpirtin në syrin e djath, jam i dërgumi fundit thot, pas dekestime bëhet kiameti. Të lutem kontaktot, tani unë mendova thash, me që lufta ka filluar në Ukrajin, me që mund të përshkallëzohet për fatin tonë të keqë në një luft tret botërore dhe po u futëm atje pasaj rushdis dhije si dalim, ikim gjithë për kumbla, thash vete, me që Njazi Kolçaku fret për fundi për kiametin, thash, mos dështë a është kjo momenti, mos dështë a Njazi është augur i zi, që në asjel, letë ham! O, Arjan Çani, si është puna, Njazi? Shifën në mesio është mua beti. Ka boj e mërë i mëllë i Zotë, u përkëfi kuroni në arë bishtë e Shqipë, në ka zbriti e njëllë e shofë në ditë. E në gjënë? Edhe ka bojë e mëri mojë i Zotë që në 600 në pale unë, ka shkrujt vetë në vetë shpallë e në kuronë kësurë e gafirë. Edhe në ka dalë Allahu në 99 me 16 janar shkurt, mars. Me 16 mars në ka dalë Allahu. Kutë ka dalë? Ndolin nëllë në qilë, edhe u trema. 16 mars kur tani? Jo, jo. Jo, 6 mars ka ardhë akome. 99. A, 99, më falë, se më bërë lëmshë, o njazi. Po. Si jemi shkurt akome. Edhe 99. Më falë, se konë, ty t'ka dalë 99 Allahu? Po, po, s'kom dojnë vend. Dhe më thua 2022 ishin? Po, pra, po, s'kom përdoj vend që t'gjej fejnë. Ja, këtu ki Komiteti Mishlimon s'li të roja. Tregoho gjallarve, gjive, nuk kanë besim. Kurse i mojë, Zot, ka bojë emër për mu që ka dalë, për kiametit, më ka bo e mëri mojë zotë që më ka zbrit dyherë Gjebrail Eminin. Po që është Gjebrail Eminin? Gjebrail Eminin është me lejki që dhe zbresi me 600 engjëll. O,
600 engjëll që do bëhet kiameti. Do të vazhdoj kështu sa unë. Ju kupton këtë gjëra tani? Po s'më shpjegoj. Xhibraili Mini. Çfarë Xhibraili Mini më burr? Xhibraili Mini është 600 engjëll që merr shpirtet kur bëhet kiameti. Me çelën e tij. Ah, Xhibraili Mini është ai që merr shpirtin. Që merr shpirtet kur bëhet kiameti. Çdo më thon pra që merr shpirtet, ai të vdes apo pas vdekjes? Vdes kiametin, prish gjithë botën. Mas vdesin njerëz ai merr shpirtin. Kjo është që thot Rushdiu. Xhibraili Lajmini. Vdesuna, po? Fillo kiameti, prishet bota. Po? Zbret Xhibraili Mini, merr gjithë shpirtet me çelmë të nëllë me syt, gjithë botës, gjithë njerëzis. E marrësh. Edhe... Po një sekundë se më bërë e lëmë shumë, ti këta buar disa personaje atere. Shumë personaje, por nuk kanë besim. Po dalë mërë një sekundë, mërë mërë një sekundë. Muhamedi që tha, ato dumne. Ti më tha që të zbiti. Allahu që tha, si, ato dumne, Allahu, me hoqë që ka doli, të dalë për e shpije në ora 4, pa di gjonë koronë që ishte shkrujt për muve që në gjashin dhe që ka bo e mërë i modi, zotë. Edhe u trema, që është që këshu, 9 metrë njëri për e reje. Edhe rëshiti goja mo, Zbriti Xhibraili Mini, po asë, si thosh jo, asë thosh jo, më pa muve, 600 engjëll u rrotullojnë kështu, si këj engjëlli që kom sot, që kom derin me pikën e vdekjes, që prishet kiameti lishon prej Zotit, edhe u rrotullojnë të kështu. Herë në dytë, meri mrapa salonit shpis. Aty muve më patalë shpirt në dorët. Muve. Edhe nuk u matë shpirti punë sekondë, shtip të korend, qiste shpirtin. Edhe i thash Xhibraili Minit, Njazi Kolçakut i ka alë shpirt në dorët, do t'i Xhibraili Mini edhe engjëlli lutët që zbresi Muhamedi, zbriti Muhamedi, po Muhamedi pa mu, unë nuk e pash Muhamedin, se nuk shifën shpirtët. Edhe këj që merë në dorët, nuk shifët shpirtët, shifët engjëllit, shifët Mikaili, shifët Xhibraili, shifët Allahu, edhe unë su po dalë televizor për të mirë në gjithë botës, se i molli Zotë thot, i dërgumi im thot, din argumentet e Allahut. Feja në gjithë botën, për neve është El Feleku, argumentet e Allahut. Edhe thot që, ku le ullë birë bil Felek, tokë, detë, qil, bjerë fejë në lekë këtë Zotit. Besimin në fejë në lekë është në Allah, në nëngjë, në dërgumën, edhe në në kiamet, edhe në lekë. Edhe, thotë surja tjetër, vejmin shëri pa shërë, gazikin është italisht, i rave kadë. I modi Zotë krijoj botën, prit pra, prit, i rave kadë, që suni dalin një në kufinit toksor edhe kufinit qëllor, asë i shpirt prej njerëzve në gjithë botën, dhe vishkojnë gjithë të imohi Zotë. Surja tjetër thotë shu. Lere më sunja, surja të një më... Lere zunë Kurana, ta me një sekund, lere Kurani të një, o, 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 e, asë i gjonë nuk tha. Mos! Unë kom dalë... Po ti thunë a tha, u takova, folëm, bu më betë, mas i ke pa, pare lashme, përgjigje pa, pa, se nuk shifët shpirti, nuk shifët shpirti, mori Muhamedi nëllëmën dhe tapë me syvën punoj shpirtin. Je i mafle, dio, këto janë planet pa para, dhe i do mbetën në historinë e televizionit. Edhe, me vdekjen teme, është kiameti prishet bota. Unë kom jetë gjatë prej Zotit, jem 64, mund të rojnë në 64. Mund të lojnë Zotin në 80 vjetë tjera, në 2100-ën vdesun, fillo kiameti. E në gjënë? Edhe unë falem o shumë ka gjithë, nuk ka njërin botë, falet, për shemëll, 20 herë e u bilamin e shëjtan regjim, bismillahi Rahman Rahim, edhe falenderoj për Muhamedin, paqe dhe bekimi Allahut më shira, Allahut mirësit, Allahut gjelal gjelushon u,
qofshin në Muhamedin 4 metër lele kusëram, qofshin në familjen e Muhamedit 10 metër lele kusëram, qofshin në dashurin e shokë të Muhamedit 10 metër lele kusëram, qofshin në vilaqet në shpirtat më të pastra 10 metër lele kusëram, qofshin që në Hazreti Ademi gjerë në imanin një dikin 10 metër lele kusëram, në në bukuri që e majtën imanin pastër, në navdes në kokën sejdat në lënstonisi vetë në vetë, në në bujarisi vetë në vetë. Iku kjo, filloj Tobe Stafkullah 4 herë për Muhamedit. Aja, këtë thuaj, Tobe Stafkullah më përqenë shumë kjo, përthuaj. Këtë dhe pra, thuaj të pilotë. Bismillah e Rahman e Rahim, Tobe Stafkullah, Tobe Stafkullah, Tobe Stafkullah, Tobe Stafkullah. Asaj bukur është të Tobe Stafkullah më plakë. Për dhe pra, edhe 4 herë, 4 herë për Muhamedin. Masa ne, Bismillah e Rahman e Rahim, 4 herë për Muhamedin, aurim. Bismillah... E pa mundur në Igus, në dhe nuk qëndrojnë në fatin. Bismillah e Rahman e Rahim. Rëshkitet e Kuranit. Për për prasë nuk rëshqas ki Kuranit, se në ka dalë... E po s'kam kohë në darim, baroj. Unë i bëj firje për t'hap të fejnë, se është gjithë dëtërinë. Po. Si për feja hapur është? Nuk është hapur feja, i në gjithë zullumqarë. Gjithë bota zullumqarë. A, nuk e ke fjana për Shqipërinë, ke fjana për gjithë botën? Për gjithë botën Shqipënia e gjithë bota zullumqarë. Me odjallarë, me prifta. Kush e fiton luftën tani, Putini apo Ukrajina? Jo këtu, unë nuk di gjokë lufta. A di që ka thua një luftë? E një në? A di që ka thua një luftë? Unë du që di bëjë. Këtu këtu Kolçak. O Arjan. A di që ka thua lufta, a di? Ka fillu me Arjan lufta, po. A te e di Zotit. Zotit e hu, Zotit e hek. Pra, vetëm Zotit. Gjdo risk është prej Zotit. Dako, kjo është përgjit. Si hu i mojë Zotë tërmetnët, si hu gjithë vdekjet, gjithë smunjet. Tani një sekundë. E koronavirus, ka bojë e mëri mojë Zotë, ja hu kujdet, kujdet. U s'ko boja si vaksinë. Në hu është mes koronavirus, nuk ma njitë mu i mojë Zotë, se i provokon i mojë Zotë, që detë njerëzit. Tani njazi, para se të bëj pyet i Rushdiu, Urna. Pas të pyesë Rushdiu, se jam i bindur që Rushdiu, se Rushdiu është mjek alternativ popullor, ti e di apo jo? Po. Ti vetë punon me dum-dum, ke gjithë jetë i punon me dum-dum. Unë kom pas karot, kom hynë borgë, marë dum-dumin, se jem krahu putëm, e ne jem pa fmi, ka bo e mëri mojë zotë. Nuk e fmi? Nuk kom fmi, fare. Je beqardë me? Jo, me jemi martu me në po. A, je i martu, po nuk e fmi, më falë. Në i barë jashmitre, grusë. Ka bo e mëri mojë zotë, su njitë mo. Edhe i këputën ato, i këputën tubë? Tubin e, hoqën i tubë, nuk mo zotë i mo. Të e më punë të zotë. Po ke vla motër? Kom 4 motëra. Edhe i thona motëve të njëa. Ti e nga Kavaja, dëmba po dëmba po jo? Kavajës. I thona motëve të njëa. Që dani ziqatin nga unë, se unë jem mojë mojë. Ka të ndajnë? Ziqatin. Qërë ziqati? Ziqati ose dakaja. E ka gjdo njëri. O, gjdo njëri... Ti e kaqa, i ka kaqa, e si ti e në Zotit? Sadaka e ziqati është prej Zotit, dhe më thonë që, për shemëll, jemë më buregua, rruj 80.000 lek gjithë vitin. Në këto 80.000 lek, mund daj 2.000 lek. Rruj 100.000, daj 2.500. Rruj 1.000.000, daj 5.000 lek. Do të më dash muve gjithë bota, se unë do të ftoj Edi Ramën, Lir Metën për përhap fejt, edhe shefin, ministrin e mërënqëm, edhe komitetin në shtrimon mëjtë mojnë, miftiu në Tiranës për përhap fejt, se është për të mirë në gjithë Shqipënisë. Po Erdoganin, Erdoganin? A? Erdoganin. Erdoganit dhe të hapim në atje në Erdoganit, për të përhap feje që të ketë besim rinia që rritët, mos rritën pa feje, se ka gjithë bodhe dëtërim, thotë falli në mazi, thotë, dani zikjatin Allahut, dani zikjatin enjve, dani zikjatin dërgumit, të besoni kiametit, të besoni hajretit dhe rinjallën. Mi, okej, kuptohet, tani, e kuptohet. Thotë i mojë zotë, o ju njerës, në kuronë, do t'ju thirë gjithëve që përgjigje këtë dhe dërgumit. Përgjigje dërgumit është këmdazi qatin Allahut, këmdazi qatin e njështë. E kuptova. Po. Azis kuptova, po qënë si ka. Tani, Njazi Kolçaku, edhe pse thotë që ka punu gjithë jetën me karozë dhe me dumdum, unë mendoj që është agent i fsheur. I Allahut, mund jetë hoxhë, është hoxhë i kamuflumë. E, nuk ka mundësi.
Nuk ka mundësi që një njerëz që punon me dum-dum gjithë jetën me karrocë, të ditë në petkun e dum-dumit të karrocë, bam, e shet ka vllua të shesi prap fen islame apo. Jo, jo, që thotë Timoni do të punojë. Ne një sekondë se ka fjalën Rushdiu. Rushdiu pastër. Si shërohet një aziu valla? Ra një aziu është i smur apo është agjent dy fisht? Azi ke tensionin aziu? Muve nuk provokoi molli Zot. As hëllimi e kokës që më ka dal, as diabet, as tension, pi 15 kafe në ditë. Nuk pi rakij fare. Çam bëj diçka noçe, bidona çam bëj? Kartona? Jo, me dëmdum këtu privat, kush don një ron, kush don një laçe me telefon. Po, vëmë gura gjona. Shumë dobët gjenje ke puna. Me kavaj. Edhe du dal që të bëj një opinion Edi Ramo, për të përhap fejnë, Lir Meta, ministri më rendshëm, një prej komitetit mislimon, një Erdogani. Më molli, për ke Erdogani shkot, për ti ke Erdogani, ku ka përhap feje këtu për trijit për deve, e dhe është kjo, Njazi Kolçakut i ka dalë Allahu, Njazi Kolçakut ka engjël, Njazi Kolçakut i ka zbrit Gjebrejli Mini, Njazi Kolçakut i ka hap e ingli qilin, ka pa Mikailin, Njazi Kolçakut... Mikaili kush është? Mirësh? Mikaili është me leqi gjithë natyrës. Me leqi, me ëngjëllë. Me leqi, po. Që hu tërmetin, hu vulkanin, me urën e Zotit. Edhe, Muhamedi është i dashmëri Allahut se ka kriju gjithë bodhë, në thot El Feleku, italisht. Vemin shëri, thot pa shërba gjothot, raha... Rama Rahim? Jo. Vemin shëri, thot, për Muhamedin, thot pa sherë pa gjo, thot, kom kryu gjithë borën. Po, përgjigjë pa Rushdiu, tension nuk e. Po, Hasidin... Se ka mundi e fare, do të vazhdoj. Hasidin... Për të pra, Hasidin është Allahu. Ka një zilë, ka sindromën e dumdumit. Hasid. Sindromën e dumdumit është dhe dhe dhe. Ka sindromën e dumdumit, është një goditje që dhjetë dum. Unë erdha... Jo, për e shumë mirë, unë tëftova me qef. Për shumë falinerit... Po ndërkohë, pëse si përgjigje është Rushdiu? Të rujtë Zotë i Rushdiu, njuve gjithë Zotë... More, po përgjigje më dha, je agent i fshetë i Allahut, pra ti nuk je dumdumist. Sepse ti nuk ka mundësi, një dumdumist nuk e di ka shmi kurat. Edhe bova ki agent i fshetë, jem që... Po unë thona jem i dërgum i funit, pre sa që... I dërgum i fundit, thotë. Po, pra i dërgum i fundit që kom kiametin, edhe kom jetën më gjatë prej Zotit, që se doj mojë Zotit do të gjojt falmet e mija, falenderim dhe mija. Nuk falenderonin i mojë Zotit në botë, as i hoqë, as i prift, as i gjohë. Bukuria më mëllë, që kanë lejë gjujë ma gjujë dhe të thotë kuroni, edhe kanë lejë në Itali. Lutë më në lahi, lahi, lëllah, Muhammed, Resulallah, kjo engli që kam unë që lutë me ujë me gagara, e qonë kjo gjujë ma gjujët. Feja Zotit është budistëmi, qaponizmi, prejtë njo, edhe jenë mëtë mojë se o gjallarët se priftët se është besimi dytë të englit. Mi, po tani më mbaron që i me atë të besaf kula, aman, se përqenë shumë ajo. Po thona prapë për e temë ti... Ma thua që ka të si është ajo? Thona prapë amo, 20 herë, amin, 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 4 herë për Muhamedin, salavate. Masë ne thona për Azeti Ademin. Ma bëllë me të besaf kula. Po pse me ta mëllë me Tobe Stafkullat, gjoj, që Tobe Stafkullat do më thonë në nërgot qijat. E, po pse, nuk është e mirë kjo? Mirë pra, po, unë mëllë me falenderim në Allahut, Bismillah i Rahman i Rahim, i uroj me miliard dhe falenderim në Allahut, po e mora vesh, pra. Në nënbukurit që kryove. Po tani jemi në luft. Qej, gjell, hom, tok, dhe, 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 Pra, një sekundë më pra, nga lërgot këqia, që do me thënë? Tobe Stafkullat. A, bravo. Pita, me këthej me Rushdiu pas ta. Po këshu live ka gjitë... Dina të nërë. Më bëri bujë të ftohtë, dija. Edhe ju, e va pini u imbisën, atë shmëndët, i tratoni, e pita. Pita.